Duke qenë se tani PlayStation 5 është gjerësisht i përhapur, shumë përdorues kanë vënë re disa probleme që kjo konsol ka. Një ndër këto probleme është edhe nxehtësia që kjo konsol arrin. Për te arsyes kryesore që mund të jetë sigurisht përdorimi në orë të zgjatura, ka dhe disa arsye të tjera pse mund të ndodhi kjo problem. Dhe ja tre këshilla që Geek Room ju jep për ta shmangur këtë gjë. Shumë persona zgjidhin që ta vendosin PlayStation 5 apo edhe pajisjet e tjera elektronike brenda një sirtari apo një dollapi i cili është shumë izoluar. Në fakt, pajisjet e tilla elektronike të cilat çlirojnë nxehtësi kanë nevojë për një ajrosje më të mirë. Në këtë lloj mënyre ata mund edhe të bëjnë një ftohje natyrale. Së dyti, duhet të bëni vazhdimisht një pastrim të pluhurave, sepse e dim që pluhurat mund të futen edhe në pjesët e brendshme të konsolit dhe të krijojnë ngadalësime apo mbinxehje të produktit. Kështu që mos i lini produktin në arrezë dhe të mbulohen tërësisht nga pluhurat. Dhe këshilla e fundit është të mos e vendosni konsolin apo PlayStationin pranë pajisjeve të tjera, të cilat gjithashtu çlirojnë nxehtësi. Kam vënë që shumë persona po shumë e vendosin PlayStationin pas televizorit, duke e ditur që në fakt televizorit gjithashtu çlirojnë shumë nxehtësi, sidomos në pjesën e pasme. Dhe sidomos televizorët të cilat janë të teknologjisë LED. Kështu që është më mirë të gjeni një pozicion tjetër PlayStationin dhe jo pas televizorëve.